Kritika adresohen edhe ndaj opozitës. Me një qeveri arrogante, me një qeveri që ka fat. Shumë dikush që vjen në spital thotë po trajnim si ne. Financave nuk e don as partia e vet. Nona na çdin komaran ajo punë mova. Më dhan me kon Abdullah Hoti në një parti të vetë. Mirë të gazetës në fokus, po kthehemi edhe këtë javë me një musafir të veçantë. Si zakonisht, mbi gjitha e njeni të gjithë. E kemi në studio Fisnik Ismailin, që në fakt nuk po di kam janis. A me pyet për jetën, për karrierën, për historinë e tina si i ri, a me pyet për politikë. Fis, mirë se na erdhe. Mirë se gjej. Është nashta mos po më njohin krejt që shumë ka njohë këtë në ere, po... Se... E patëm bised dhe më thaja që një për i kohësh, e që na, kër e kemi nisi në fokusin, këna bo shkrime, je kënë njeri ju ma i ndjeku në rjetët sociale, kështu pe ketë shqiptarve anë në banë. Jo, kur influencer before it was cool, që thonjë. Kur influencerat smershin pare se si u dike vlera. Kom përshtypjen që... Gjysh krejt e kom para vakti, unë qëtët. Mas në kërë i bojnë tjertë, unë e jenë të bodi shka tjetër. Fjesë të merë energji të madhe kjo. Po. Si do mas në atë kohë ku nështë e konë në fokusin e shumë njerëzve, që sët mundë me konë disa influencera ose disa mediume që i përcjellin. Po dhe ke pas energji mu marë me se cilin për i kjo? Jo marë me shumë, edhe jo marë të më thonë edhe atë konë pimsonat që i bëjshar pa, ato që kësë. O konë një periullë që i patahup shumë shokë. Musë sëpë ke kërush me mund kërë të jadën. Në fakt e konë edhe pak brutal. Nashta sot është bo normale kjo, po për në kohën kërë ja ke njës tip, duke të kështë i këtë fi pak. Po, nashta e mund e fajtor që i këmë bo edhe njës tjerë mu shprej ma lirëshme. I këmë jarë qatë guzimin, se atër s'kanë guzu fërt, s'kanë guzu hish, valla, kur gjo me thonë. Po, qaj brutalitet më ka hupë edhe shokë, zi a dente, o të shirë me imë kërë me mu. Përqen që veç ka me ishtë të du. Se unë ngus njonin, po e këm posë edhe një farë strategjie, ngus shan një parti caktume, ta më në nëzeshin ata dëshin me mbu në esenu, në ju gjusha tjerve, masë ata dëshin pritë se ju gjujtë këtyne, e qapi ju bën këtyne. Ka posë rëzik, veç edhe ka posë vlerësim për guzimin po, e... Kcesha, po, vlerësim ka posë, besoj interesant të konë, plët njëzë shushin, më bëshin po shkruj, likes po guzoj me ta jap, po shkruj, veç me të kalëzu që e ki përkrojën tam, gjithë do ditë të lezoj sanet, po like zguzoj plët njëz në ambasodet që kam punu like a zguzojshin me jap, se ambasodat ishin, së nuk pata kop me ambasodat Amerikës, me ambasadorin Amerikës, e ambasodat ishin qëshin kush pja like i të sanet fisit adin, edhe ka pas rase që s'kan guzu, e logaritën në 2011 me pas një faqe 20.000 lajka konë shumë, andin sëd në nëzë i bojë 20.000 lajka në një faqe. Do më thonë ka pas në pandikime. Fjeson e kom vlerësu gjithë se ka njerë edhe kërë në konë gazeta, na? Thësha sëd dë që me pas talent me shkru, ju në konë ti ke pa e ki dë kërniza, mërë në profesioni që nuk mund është mi zhvesh, totalisht ose dhe në nivelin që fare meritojnë dhe fenomene ose dhe skandalet ku ose që diqin. Edhe që kjo mënyrë në ashtë avokon shumë e fuqishme me përgju mesajin ose me kalëzu një dukuri ose një pushteta, një hajnia, një fenomen për me kuptu mosa e madhe. Ta shtë po dhe që dush mua dhe profesionin ma dikton këto, se kur përnë në reklama, se anë i parë që e mësën është qysh me komuniku me audiencën në gjuhën që ata kuptojnë mas mirë. E mu mas një qaj, ma ka epë një farë avantajë që me përdur gjuhën, anë i pëse dizajner me profesion, ma dënë edhe me shkrujt, me përdur gjuhën në mënyrën matë mirë për mes humorit, mas një kërë këtoj përqën dhe reklamat i kanë, ka të emocione kryesore cila ti përqën, ose për mes humorit, ose ty tut njerës frika, nostalgia edhe dashnia, janë katër emocione cilat përdoren në gjdo reklamë televizive që është në gjdo sanë. Ta shë ato t'i kur i përkëthen edhe në shkremi, flet me gjuhën që ata e marrin vesh, ty e përdor humorin, ose ty i tut, ose ty i shtimuni nostalgjik,
ose ty dashnia, kur pi menoj që tash për shembull pincionat i kombo me humor, duetën dhe kombo me dashni. I të shim njerës me mesaje për qysh Serbia, lufta, ajo, kjo, nostalgia, mas një okon kur fëllshim për kote mira, qysh muj me tu apet ma mirë, do më tonë të tëna qëtë elemente më përdor, për me përshun një mesajun edhe kur jom konë i kysh politik, mesajet politike, do më thonë, tekste tri faqe dejone, se unë i përkthesha në dy paragrafe, që mi kuptu njerë, se kërkështë që kemi të lezu të tri faqet tekst që i shkuj ka jo, Adin. Kemi medalja të vëdëndosa dhe po vishë për shambull e mora, do më thonë që ashtu ajo, o nisë. Aja ka vlejt fis, për njerë që nuk e din, do më thonë, shumica njerë dhe i përdorin këtu aftësi për me mëri një famë, një popularitet, edhe për me shëndru, me komercializu. Të ti u ka në kondër, ta? Për shkak se ti je konë stabil me profesion tonin, me punë, me kompanin Karota, dhe më hokë, je konë i përmbushën në aspektin e kësojna që nuk të ka dashtë shumë popularitet për me... Financiarisht që ka vletë, do më thonë, histori hi si shqiptari i pare i vetëm politikan që him me do pare në politike dhe dalë pa to. Në fakt edhe me dhejë, se ti nuk e hi direk në politikë, se para se mi një në politikë ti e ke njësë me i bo krejto. Po. Nuk e hi me dhejë një herë, ta një rëzitë. Unë e famën se kom njekë. Unë e kur o dollë Facebook, i risha shumë Facebook. Edhe hajshka më ***. Nashta, a e cenzurën në këta? Jo, s'ka cenzurë, që pësani. Edhe, adin, hamot një ditë e dy e tri e ma bëshën e nëzyre, je të netë bëshë shumë qëto. Hajde dhe shëse kom Ta shti ti kur shprejhesh edhe ke shprejhe një paknasi, e njerës ja nisin me gjithë vetën që aty, ja nisin me të përcjel, ja nisin adin sa një parë që mund pa dhejzë o kon një artikull në zgjedhjet lokale, kur o kon Isa Mustafa me Astrid Salion, edhe pa ta shujt një artikullon e ku kujtota ajo fushata negative që o kon provoj dështoj. A, po. Provoj nuk mundi dështoj, shtu këndrë. Aty a njësin fushatën për dëkë, a njësë fushatën të një bornit, të akuzu Isa Mustafën që s'pire gati një bornit. A faktikisht ishin tri vjetë që për dëkë a mund nuk mleke me nxëros një bornit. Do me thonë mu dëkë qasi padrecije, qasi rane e madhe, që thash okej, ju që jëmë për Isa Mustafën, po tjetë i rajt njëri edhe unë e tashtë e kome të bërë një analizë të fushatës, e cilë analizë, sa pa dalë lajki, sa pa dalë komenti, a analizë i bërë 1600 lajka, dhe në konë njësë që mërshin ka 5 lajka, u bërë shumë e madhe. E mas në e pashë që aty fuqinë e fjallës dhe fuqinë e asaj që e thu, përsa që është kur i e drejtë dhe kur e kalëzër një sanë pa e cenzuru vetëm. Edhe njësë që anisë me përqelë. Masë një anisën mua dhe me mbo presione, mu një të dyam ka ardha të këja në zyre me mikëshyrë librat dhe zëshin kur gjo, masë një ma bëkeqë që be, shumë jetë të shkru në Facebook, po mirë, jëmë të shkru në Facebook. Të më thonë, ma qëshin, o të kënë me mbo presion, mu nalë mësë me shrujtë. Dikur i bona dosta ta, vishën të shenë, jena ardha dhe se nga ka thonë në ardhë, nga pishin qaj trusit atë në zyre. Hajde pëpim ka një qajtë rusit, të ullëshim pishim qajtë rusit, bëshim mua betë, dhe ta mbonë ndosa. Dhe shishin se, ose këshishin ma vëshin, a i ke deklaru që të rruga mirë, dhe aty rrugat ka 600 euro, 700 euro. Në të ku? Stafin 22 vjeqë i ria, dhe një vësha këshirë aftyrën këshirë, sa rrugë e deklaruve, apo përpudhët, do me thonë, ju pja japë 1.000 e për deklarën 6.000, këshirë aftyrën. Keshin se, si një me atëras ju besoj ke që dikush i di deklarën rrugat sakë. Po kjo ka një qmim, do me thonë, ti kur do mu shprej që është dush, edhe zdo me të përzi kërkush, ka një qmim se mas një sëmbënas që si dëllavere, do me thonë, dush më konë shumë i drejt vetë. E ajo ka dhe kosto, se gjdo biznis tjetër në atë kohë, edhe që tash im shefin tatimi, im shefin ato kretë, im shefin senet e veta, po sa që stafin e deklarum, edhe mas njëna
tutën edhe me ngrit zonin, se mas një zinën edhe vetë. E kështu që qaj, qaj qmim që e kom pagu unë, e më kom shumë i gashë me pagu qaj qmim, ty qenë veti drejt, ty më nume qenë maksimalisht veti drejt, asë kam pasë ku me më kapë. Andin, veç që më kanë kërsnu, që tash, tash fisë kam bo presione, më kanë bo gjithka, po shpresoj që zvazhdojnë apë. Tash është bo e rëndëm kjo punë, si me tha, moca, kuca, hinë, shkruinë, e kanë morë qëtëfar guximi, por për në kohë nuk ka bajage sfiduse. Nuk ka shumë sfiduse, po. Nashta, a mund të, a ke vlerësu në herë që tu ka shpërblu nashta vesh kur ke hinë në garë? Kur e hinë vetëvendosje, kur më rrinë e u bodë deputet? Jo, me jakëm bja, po ja pas në po shërën. Për me dalë, talë. Qëre, pare, se një me influencë kom pas shumë. Tu me thonë një më konë, si me thonë, Facebook celebrity, ku njësë nëshin rrugë, me më folë, se të kom pa në Facebook. Tu me thonë, si na aktor, kom famë, të cilën unë asë kom lypë. Edhe njërës, se s'ka pas që atër influencira që shko sënë. Edhe s'ka pas asë mënyra që shme bo pare. Ty vetë pëthu, të kom shkrujt, pëstu ma qëta unë, të kom pëstu, së kom thonë që ti 50 euro këtu. Mi pas qitë, mi pas lypë, kush e di sa pare kësha pas. Po, do më thonë, before it was cool, e kom ka përcy, mas njëna e vetëmja mënyrë që shë nashta e kom shrydzun në avantaj të eme, në konë kërë jëmi ngarë për zgjede, dhe jëmë zgjede njerë, jëmë zgjede në asamble komunale në 2013 me shpendin që fitoj, mas e imene në 2014 deputetë, 2017 për dytën e. Në dyhera tjera, 2010 me frymën e re, kom hupë ngarë, edhe 2019 kom hupë ngarë. Po që të trija, ku kom shrizu Facebook-un ma shumë ti, më ka një mu shumë, do më thonë, jo që më ka një mu shumë, po s'kom morë në fushat tjetër ka, me kur që tjetër, asë një cenë se kom shpenzu, asë kom dalë rrugëve, asë hiqë kur që, dhe që statusa. Në fakt që nuk më hoqë, që është kontribut në një shëqëri, kur ti merësh e kushton tonë ku, unë menoj që ideja dhe qëllimi se cilit neve që jemi morë me këtë zanatu, kom për një me ngrit debat, me edhe ma heret e diskutova. Fis na edhe mediat, edhe shëshia civile, edhe njerës me ndikim, kena kontribu shumë, si me thoa, do konë ndështë edhe investimi maj madhi ndërkomtarve për me kryu një shëshiri aktive. Një shëshiri aktive ku neve për një periud nga ka bomë mburë. Që nashta ma mirë se krejtë rajonin a ena që shëshiria civile, mediat, njerës të si ju, kur kanë ngrit një qështje, kanë mri me bërë protesta, kanë rëzur rektor, kanë ndryshu edhe nështa politika të këqia që në konë në ndam. E vërtet. Tash që kjo, si kur për më duke që na u ka këthy bumerang, tash e kena bërë aktive një shëshiri që nuk e di a jenë aktiv për të mirën e venit e kësaj shëshnije, ajën të i bo dome matë majë. E tash, pushtet e kiti një subjekt i cili e ka marë primatin e krejt aktivizmave. Të më thonë, ata edhe kur o marë në protest që se ka njës levizja, ata e një aty i kanë rrasë hunte dhe kanë bo dvetën. Edhe tash, kur ti vjen pushtet edhe ti shqush për krejt që ato varë protesta që mbu më herët, mas një ti i shun që ato, edhe tash ti ku o pojen ta medalj, do më thonë, tash kushdo që ka nëj paknaci, shot medalj, se thot ka dalve si qëta protestu me vjetë, dhe i reja dhe në qëtu, tash ti na me protestu me mjetin e njejt tyne, vish PSD-ja që të bu, PSD-ja e di me dhe vetë qysh qëfar imazhi ka krejt falë një fushate që o bo shumë sistematike që o bo kunder PSD-s edhe mënyra që shka ndodhë. Unë në menoj që ka shumë një staft aty mrena. Unë në menoj që në dy bo jashtë zakonje shumë kënërej, së përdi shme dhe kaqikit që e kanë. Edhe absolutisht po. Absolutisht po. Partit tjera. Po njëm që kishë komplet pi se cilës. Edhe interesant të qysh se unë e po supëzaj që kishë prej sa të në konti që këj pushtet i ri,
Se kur t'ja jep rastin dikuj që thot ka më bo mire, kena me ndreqe, kena protestu kundër të natyrën e të këshijave, ti mas një thua, okej, okay, hajde pjapim një shansë të qyrim qa po bot. Dhe une që vetë kom dalë, se s'kom besu mo që ka më bo në ndryshim, jem dalë para se, logariton jem dalë 2018. Një vjetë para se me i këta më pushtet, apo këptën, une, me pasnajt që aty unë... Në fakt që e frimë kaj, e kaj vedishëm edhe tjelë... E po absolutisht se 2017 në fushata me zemër, ke fushata që i rritive dhe ndosin e dyfishoj në numër, edhe në deputet edhe në krejt. Edhe dullin part, po me thonë partia e parë, o konë 2017-ën, edhe o ditë që ka më fitu, edhe normal që ku mujtë me najtë, edhe që thojnë me surfit, ka dal-dale, me nëtu, edhe me sot më konë një pozitë shumë mirë. Po, kure u besimin që ka me ndodhë qaj ndryshimi, cilin këtë njerës e kanë besu, ti del, normal del i shumë, edhe njerës që ndëshpru që jena dal, e shumë e kuptushme edhe jo, po që e dalin fjallë tona që s'ka në fa ndryshimi. A kështë mujtë me duru që të pushtet, edhe si kur të kështë një pozit ministri? Mëne, a kështë mujtë me shumë? Unë mas pare e kështë a refuzu që farë do pozitet ministri, okay. se ti mas ne detyrosh, unë e kom një pun tem, një biznes tem, në cilën e kom ajtë gjithkon, e ti shë detyru mu nguju me një farë institucioni ku i trashikon plët probleme, plët njerës të partive tjera që në fut, plus edhe njerës tri që ti puvut kjo parti, edhe se cili ka interesat e vetë aty, edhe kërkush të ngonë që më bu. Edhe veç isha kalbë që aty. Kështu që, këmë shtu, soj përket që ati aspekti. Soj përket aspekti të nga ndryshimi, anajsen, adin shumë let mu bo minister, me najtë që aty, se i ki do privilegje. Unë një deputet që i thëshin, ku zdi që a bëj me bo mos më bo mo deputet, zdi që a bëj këto privilegje që i kom jabësha qëfar privilegje kibë, adin, po pasoshin diplomatik që i kom përqartë, ku mund është me shku ma pasosh diplomatika, po jo se u hi para në aty të vipat në aeroport, po të pëshu, adin, vipat në aeroport e akipaj, a i ven i vipat në aeroport të adin, Unë vërë në komë marrë vesh që mëj me hika vipat në aeroportun, edhe kërë më konë deputet pryshanan me këtë njerës, së najsan edhe që si privilegji, po njerës për, vish mi thonë minister, vish me fitu respektin, do me thonë, ty i respektu për naj frikja, për naj interesi, ata shkrijan. Për mu, ata njerës kam lirë, respekti fitohet, nuk fitohet me zorë, fitohet me punë. Nëse së të respektohet për punën e për njerën që je, atëre p***a në pozitë që e ki, përsa shështë pozita që ta jep dikush, se ministrit ja jep dikush pozitën. Deputetin pakun e votojnë, deputetit duhet mu lodhë për me marë votën. Ani pëse në vedëndo se ka plët deputet që aty që jënë konë listë, që jënë bo deputet veç pëse kanë qëllu në listë që aty se s'ka posë. Ska pas njërës tjerë matarit. Në fakt, e di që balafarqosh me njërës që të thojnë, po keni kontribu edhe jo, që është të nga thojnë edhe neve, parërësirë se nga nuk jemi ka asë njërë medium që... Kena kontribu me ardhë që këj pështeta? Kena kontribu me ardhë që këj pështeta. Si me thamë, se nga ka media e pavarën edhe kena nëzjerë skandale, kena... E kena bo një farloj opozitit që është rëndi media, nga kena kontribuji e zakonisht shumë. Po e pranojnë një pjesë të madhe të fajit që i bedendo se asë në pushtet. A ma nëse këthesh në kohë mrapa, une shpesher i thëmë qëre, në gjykimin e kohës, edhe sot do në vlerësoj që nga kena do kontribut. Për shkak se, a ma që ka po më qmen tash është krahasimi me të keqen. Adhe, si me tha që këta keq po punojnë, a thëjnë ata allë ma keq kanë punu. Që kjo po është një farë debati që s'po din njëri asë qysh... Pro me poshtë një deputete, pro më dullë, edhe tha, se qka e kene i boju shëndetësi, se ka një trupat e vetë të njerëzë, po mirë me, po që 3 vjetë, 4 vjetë u bonë edhe qa u bo me shëndetësi, alo shko në qëkukë edhe apet të qasi që i meze, apo kuptën, bo ma një ndryshim të vogërve që kalëzëm që mundët më bo, sepse në komunë Prishtines au bo ndryshime,
Ako njona pisenve të para që ka bo, thuni sa dëni që shpendje ka shkatru Prishtinën. Shpendje nashtë tanë mandat dytë së konë aktivë sa në parin. Në parin ka bo. Pjutna në vitin e par të mandatit tina, veç që ka bo me ambulantat. Veç që shë ka shëndru. Shtepit e shëndetit e shënd... ka pasyrë që këtu mundet më bon ndryshem. Më bon shumë mirë. Me një punë shumë vogël. Që, edhe po dhe me një mund shumë shumë vogël. Ose edhe te këta, a ke pi? E ka katapultu Arben Vitin si personalitet Arbeni, se ka bo vet ata, unë e di edhe njerës që kanë një mu Arbeni, s'pja më hoj Arbeni, Arbeni është super njeri, e kom shokt fëminis edhe krejt. Edhe mdhimët se Arbenit ja kanë ngullë për herë, Adems. Mdhimët, pëllë mdhimët. Arbenit ja kanë ngullë, po s'pë foli, Po, vullneti politik nuk ekziston më. Gara ty afru pushtetit, se ti beson në një moment, edhe unë kom besu, edhe kom kontribu, edhe jom jap me mishë shpirt, unë që kur kom luftu me mishë shpirt, jom jap. Po, kur o kry lufta, kom kuptu që edhe aty ka pas do fërkime, mas një dullën dhe asë i komandanta, mas se preku që ka janisën me zaptu, e flishën u që ka nëmën të individave. Ideali jatë, qëllimi jatë, dhe kontributi jatë, dëshprimja e më konë masiv, apo këptën, edhe për fatë mirë, nëse ta s'mujtën me afli që emnin UQK-s, as që kjo gjykimi që pi botë UQK-s, haks ka me amujtë me afli që emnin, po UQK-ja as institucione ka hunger, që thëjnë left, right and center për tona onve, ta në kohën e kanë sulmu, edhe si ideal kanë bjetu. E që atë ideal mas në kemë pasë me grupacionin tjetër që o qujtë vetë vendosin, cilin unë një futë, kom besu shumë, për një sa në kom kuptu. Individa që sa ma ofër të afrojnë pushtetit, që ashtë ma letë të shojnë parimet. Edhe që vetë the një minisër sot që o bo, ajtë zero parime, kabre, ajtë veç këshyrë që është më bo minisër. Plot për minisër e në parashutista, cilët në që ato protesta që këna bo na, ta pishin kafe, pishin kafe jashtë edhe në akqyshin e keshin me neve. Ku janë ata aktivistat e vërtet? Oportunista. Oportunista, po. Ma keshë është qëta oportunistat, jënë servilat më të nej, edhe ngojnë kryeministrin, ngojnë e abojnë qefin ma shumëti. Se aktivistat e vërtet, të cilët jënë konë rrugëve që aty, së di shohë, nalin rrugë, në kajnë, do me thonë, ty më përshafë, ma lagin jaknën, ty kajt, ty thonë, jena me të kërka, s'po nga më fut kërkush, sepse ata se këshin duru që të pa drejt, vetë se këshin duru, pa petë rrinë që aty se e në lojaj, e më rrimën ma shumë ti. Një pjesë e malë në besoj që edhe nuk e në të inë. Qërë, unë se marë me folë kunder pushtetit, jo, si nuk, po, kur zbohën sanët, kur nuk shën ndryshim, unë e se shën ndryshimin as të targat, se shën ndryshimin as të aste Aunal Dinore, aste Sunal, po e rëndësishmo si tim, po o qysho të më ndrejtë cilësin e jetës, a jëmë të rënu ma shumë, a jëmë të fitu ma shumë, a po më kushtën kesja që e mushin dhe shërbim ma pak, që tu sene po më interesojnë mu, që tu sene si jëmë të ndryshu, halo që këtë qymezi, ku po jetojmë. Jup, a di ku është qudia jam, une edhe se cëdhi që e din qysh është realitetin që të Kosovë, kërkush nuk ka besu, nësi Andra, që na kena bo Kosovë në Zvicër, po. Abeden, po qaqë shumë ka probleme, që përmene e ku mandatin e parë të shpendit, sa une, kur nuk e kësha besu, që qaqë keqë që ke gjendja, që ti nuk mund është me dalë nësi përfa që me bo mirë. Se kërë t'ju shku mirë, o zërë me bo hala ma mirë. Si me tha kompaninë tane, që ta është me prunë njerën, ku me ditë, që a? O zërë me dalë nësi përfa që pe bon ma mirë, pe qënë për para. Po qa që keqë u kanë, sa unë e kur nuk isha pritë dhe nuk isha besu. Në dy sanët vogla kishe bo më do shumë a mirë. Ama ke priti që për një me ka me pas, si me thonë, stagnim në krejt digasteri tjera. Mas pak të i përndryshe, kom qef me diskutu këtu marveshin me Sërbi, që sa dhe të rëndësishme që jenë si tema. Jo ma aspo. Ne ato që jenë që pëthu pritje tonë. Qysh ma bë jetën më të mirë mu që farë do marveshin me Sërbin që ki? Cilësin e jetës, se që e marveshët dhe të kryët mundë në zgatë dhe 10 vjetë. Në ndërkohë, apo shnoshën gjinja, apo desin gjinja, apo kanë me hongër gjinja, apo i rritën rogat njerëzve.
Qitojnë tema të përditshmëve, qitojnë tema që Shpendi ka trajtuar mandat parë, edhe dytën dedikum pëndë parin. Edhe i kom thonë, mos u ngut Shpend, mos u ngut Shpend, me ndresh ujen, me ndresh nxemjen, me ndresh ambulantat, me ndresh ato në fillim të mandatit, si të kryet mandati, kanë me të harru krejt, edhe kanë harru njerës krejt. Njerës halo harrojnë që sot kanë uj, thuja se 24 orë, pa të kytot këtë në ere u guqshim, mu këthy pi punës në shpi, për me mri tushin mu la, edhe prishim orarin, kur ka me orduj, kur ka me naluj, zdishim kur po lahëm, në nërkerryma mes ditës. Do me thonë, jë ndryshime të cilat na i harrojmë, po nëse doj me ecë, do të ato me vazhdu, apo kuptën, dreshje hongët, që e autostradë në tonat këshijat e veta, kur po shkën në Shqipni, e kom biznisën në Shqipni, po më pështën. Po kur po nisësh Mitrovicë, po bosh nervoz. Mu nisë pej, bosh nervoz. Kretjën konë gara politike, s'pja ndreshjo në atina rrugën autostradën pej, se është me akën aja ty, edhe une s'pja bëj rrugën. S'pja ndreshjën Mitrovicë, se nuk e di arsyën Mitrovicë. Gjilan s'pja ndreshjën lutës, se është me LDK në kësi. Edhe ty mos u bo autostradat për arsye, për inate ndërpartijake. Po mirë, a u premtu që krejt kanë mu bo dhe s'ka me pas inate dhe ka me pas bashkëpunim. Oh. Hajde tash, kryeve që atë rrugë dhe Mitrovicë bile, kryeve që atë dhe mpej, qelna pak të marrën frynë, që të mrena? 51% që kemi pas inate. Me kanë bëdëm pas. A do këtë që ditëshme brefis, ose a është e qëllimshme, a për një me nuk jënë ty ditë? Që to sene që jënë elementare, që nuk e shetë që asë që jënë ty umorë me to. A është e qëllimshme që të dojnë një regullu pakten me pas një farë? Unë përshë dhe një farë frike, që tutën me kry një punë, se tutën mos dikush për korruptohet në qatë proces, edhe për ju del zoni. Po e vërtet? Une me plët bindje të thëmë, Albini mundët mos mu ka njeri korruptum, po e ka një strategi shumë mirë. Aj, nuk korruptohet, po dhurata e si thët jo. Nëse ti a jep një sen me dëshirë, si aj tipi që dha, po ta jep shpim 500 metra që ranë pa pare, aj thët po, falimderit, ma dha, nuk ka korupcionaj. Ato finta, nuk o që si kam bo edhe tjerë, të më thonë, nuk o diçka e re. Regull, Arbini si figur, po që ata njerës rëthina, valojnë, skrupitin një mujtë. E tash, kë ka frikë, mi njësë proceset, sepse une qështu pesho, sepse dikun paplas në aferë korruptive s'ka, edhe ka njerës që jënë pasunu sot, me si farë malverzime shtu bo, A ma shteti, mekanizmat, sistemi, është që ti dush edhe me kry puna dhe ki mekanizmat që ti nuk, me dash nuk i le me vjedh. A vëdhe nëseve që ki që ato bindje po, në po, pushtet. Po, absolutisht ka, po kush din ashtë o ma paranoik se që komenu që është. A mund tjetë? Pasoja të jenë aty ponë. Po, sakt. A është pazëtësi? A është nështë ta pasoj që Albin Kurti nuk ka njerëz rrallë vete që dimi qëtu? Absolutisht njerëz s'ka. Unë po thëmë aty, a besën që kabinetin se di që është mirë. Se di se një pjesë malë asë një kush janë. Do më thonë që si parashutista, oportunista, ki pëllot. Pëllot edhe deputet, kur ishë dhe deputet, kur një për ta s'kom. Po guptën, ata si në konë kërka, kur na u arrestojshim për gaza lëtësjelëse, për protesta e për macën e kucën e krejt aktivizmin që këna bu me vjetë e vjetë. A ka hala që si frimit vëdvendosës? Ata aktivista sot jënë matë shtypënit edhe si qëllimisht ata i shtypin që mos me mujtë ata me kalzu mua që atë paknacin edhe s'ka kush i udheqë ata mi bo bashkë. Se nëse dikush o maj paknacin e që aty janë is pityne. Mas ne vinë pjesa tjetër e popullit. Ata e në matë, qësh me thonë, të përbuzin nërsa. Të përbuzon, ma njerës të cilve nuk ju mirë njohet kur gjo. Ate në të spëti qësh është një termë që s'pën kujtohet, po të me thonë, ata e njerës matë harrum.
E jo njerës me shpirtin më të mirë që e kam pasit. Edhe më vjek a kona janë kabinet të, të ministra? Tyba se di, jo të ministra jo. Ministra jo Fis, që shpo më rinë? Që i thojnë po kërë ministrit. Yes men ka aty, vesh kërë gjithë tjetër. Që shpo më rinë me mojt që ta që në kejtë mediat, kejtë në shëshirja civile, në shtapit diskutujmë, që të mashtrimin publik, manipulimin, që të propagandën, me mëri sa sët e halashe, që për kunder që ty në që najth i shumë i për gjithë dit, të e kini mbështetje jashtëzakonisht të madhe. Populizmi është shumë mjetë i mirë për këtë punë. Ama populizmi me gjithat është dhejnë në një mos, dhejnë në një. Vez, vez. Po jo kur ti provosh. Vez, vez, pritë të ti para zjedhe me ndodhë apet do që si sene. Do më thonë populizmi i tipit, populizmi i tipit, apo guptën, të vra polici një natë maherët. E njësë aksionin, shumë mirë aksionin, krenë regull, po ja u këthen. Po krejt entuziasmi i këtyne patriota të statura e ish. 32, adin, a kena ta, 30 polici sërb u e, e vra njonin, ja njësën statusat, 29, 28, 27, ti për shëtrimni për të statura aty, si asë vetë të venin, ku jënë që ta polici që s'pagun halo mirë, edhe që si marin asë rrugat që i meritojnë, ti si asë të venin, këtu për mshet men qysh, edhe u vronë tre të tyna, katra sa u vronë, se ata vesh këshin qëshin numra, qëshin fotografiat kufumave, morë bre harru të afrimin që dishtë, pa të afrim se afrim bunjaku, dishtë një ditë maherët. Edhe për hirtina, ti nuk shosh aty me shqit men, po e mshil gojen e për cilë situatën, edhe nuk o kjo në Counter Strike, hajde tash në evrojt të njonin, në po të evrojmë ty shtatë. Qeni... E mshil gojen, e manë qëtësin, edhe shpresën, që shpresën që nuk ndodhe në afrim atjerë. E tashti. Këto veprime, jonë edhe kanë efekt, super efekt mirë në qashtin propagandës. Paradoks që tu, edhe ty, me nërët këtë në 60%. Jo, me nërët këtë në 60%. Jo, është që përdu me ta... Qëfar do së ndoshin? Përdu me ta të rjekë një... Përdu me thonë një paradoks që ndodhë. A kënë këtë qita, njëtit me qitë auforin e suksesit edhe meritat që mënuan mja dhonë qeveris kurti për aksionin ku vrajten tre kriminellët bondës të rëdëqicit. Edhe nuk në shkoj as një muj, i ki njësitet speciale, policisë Kosovës, qata djemë, që po protestojnë. Edhe dalin komplet që ta e mbështesin prap këtë qeveri që edhe i sulmun bili për kërkesat e ty në legjitime. Qëto që shpjegojnë që se status e kom shrujt bilon qëto. Se kure bënë në këta veprimin që atërën i trovit, edhe bënë veprimin, edhe bënë një veprim shumë të gudzim shumë, edhe bravo ju koftë, të në reshin gjithë sa, a, qëre këta, qërë që a bori policia, edhe në vishë që i ta një status tash, a jënë që ta që ta pëllist e 20 vjetëve të fundit, po, të që i një ke gjelani në përshet. Se gjdo sen negativ në që pëndonë në Kosovë, faj i pjetë qeveriseve të 20 vjetëve fundit. E që ta policion ndërtun që ato qeverise 20 vjetëve fundit. Mas në gjdo sen i mirë që pëndonë, pik atribuot qeverisës tashme. Po ka dalë, se që ta policë, po apeshe që është po kryo shkëputja këtu, meri meritat ku të munësh, edhe mas njëna mastena që ti më do kesh. A janë që kash profesionista fis në propagandë, po, a është që kash, po, po, a nuk është që kash i paditun kë popull? Po, edhe. Në më thonë, këto e në teknikat propagandës që du më thonë, së të shpiku i nëzit. Këto e më përdojrë gjithë ka. Këto vish, a e ledzën literaturën e duen me marrë vesh që ishë më bo edhe bohen. Po sa që shkur ki një milet budalë. Tash një milet budalë ndërtu me mos edukimin
do më thonë, as mbajtja e pushtetit me milet budal është po ashtu teknik cilën e përdorin shumë shtete edhe shumë njerëz. Na kena akuzu, i kena akuzu qeverit e kalume, sepse ti ty majt njerëz budal, ata zdin masena budal e bën masen, budalën e bën budal me një kartel 5 eurove, me 2 kila mille dhe ta e për votën për qëta. Do më thonë, qëlimet mi majt njerëz budal o konë qajo. Tash, shpresat edhe dëshira edhe une që shkomenu që na kena me ndryshu këtë venësht, ty eduku njerëz, të cilët njerëz masen kanë me ditë kom për votojnë, edhe garat s'kanë më konë më kom për bën budal, po kanë më konë kush e ka programin më të mirë. Sëtë halas le të zotë programi, edhe s'ki asë një përmërsim në duke, edhe poshijet që kushtë dhe që po vjenë qeveri, e ka qëllim e mojtë këtë popull budal që janë. Edhe për fatë kesh, nuk jënë të po shpresa, unë po shohë gjdo vjetë të përkesu gjendja. Gjendja intelektuale, du më thonë, nështë që kjo... Gritja intelektuale e njerëzve. Edhe propaganda. Po kjo të ndodhë botrishtë. Propaganda që manipulan mosën, do më numërin e malë qytetarëve, këtu e ka një favor për shkak se ti e ki edhe një opozit lotë. Do më përdojë nështë të teknikat e njej, talë për pushtetet kalune. Po të kërë e ke pas një shoqëri shumë aktive, shoqëri civile, media, një opozit, që ju kënë jashtëzakonisht aktive në nëngësi, po shteti nuk mundet me kriju qëtë propagandë, nuk mundet me majtë, si me thotë, bardhës me thotë zezë edhe më që u krejtë gjinja me thotë e zezë këta. Po që... A dështim edhe i opozitës që do, a është edhe dështim pak edhe shoqëri civile? Po, shoqëria civile, diqysh, një farë vakti, do këtë përdërke si trampolin, diqysh, rrënë shoqëri civile për mu bo deputet dikur, ta shpesho, diqysh, rrënë shoqëri civile për mu bo naj vend, naj farë bordi, po shqit që një loj, edhe gjithmonë ka më ko një farë si loj, do më thonë, po thëmë, servilizme është, o në qasi mase, edhe o konë gjithë, po edhe halo vazhdojnë që në qasi mase, që njeri shqitët, nështë ajo për pare shqitët për një titull bre, për një amën diçka, dhe në vesh me këshyrë kuj shqitë që qërët që sa ingritu në kjo, në të cilin venje ingritë, ty ta jep dikush, jo ty u zhvillu ti e ty... Po, në këtë kohë natë ka qësi, po me gjithat, në këtë kohë natë edhe në përvene tjere, po një sëri qiptare ka pos një më shumë njerë që në ka ma aktiv, që kanë... E vërtet, nërën tjetër, kur arrinë ti me dërmu opozitën, ti masin kime bo që mos me majtë opozitën e dërmu me, këshyre Shqipnin. Do me thonë, sa po thu që i urdzu o shkel opozita, e shkën këshyre me shkela ma shumë. Që mësë mëjtë më këfilë kërë. Edhe këto opozita se ka letë më këfilë. Ani pëse në zjedhe lokale, më së harojmë, zjedhe të lokale më bo 6-7 mujë ma zjedheve qëndrore. Ta është dikush që konë 51% këto, edhe qatë 51% shenë nëse këshyrë hëllë, se kjo strategi, të më thonë, gjithë përqindje që ka rritë, mendimin e dikujna, o konë lëbëja një farë vakti, mas një vjosa, kushtë dhe që jo kyqë aty, edhe ka qenë pjesë e rritjes, meritat i kanë vetë veç lëvizjes, edhe në harrua ta, vjosa përfitoj që aty që patë më bo, jam syti më bo prezidente edhe, e tash vëvëja thotë, lëvizja thotë, në 51% e këna marë vetë, jo me vjosën, a në fakt një numër i madhe i tharve të vjosës që jenë i numër LDK-n, kam votua një. Qaj një pjesë që ati numërit madhe fitoj Prishtinën në zjedhe lokale, kunder Arben Vitis që okon ylli i vetë vendosës, a e kon e farë beteje që të ka kalëzu shumë, edhe tash që kjo luhatja e elektoratit, mundët më pak to. Majnë menë, këtë komente që kanë më shru që të thënë që këj hejteri, që është spënallë të u rejtë edhe që është edhe e ka pi natit, pe thotë pi, që ka do që i foli, kanë me thonë pi natit, këj manë halaj natë
Ose që më të majtë i notë, une kom me kritiku këndo që së dheshit van mirë. Së më nërë të kritiku LDK-n e PDK-n edhe që tash vetë vendosin. Se në të dhesh kur qysh? Dikur bindën edhe këta, se une kom përmen edhe në... Po dhe po, une kom jap shumë zorë mi bind njerës këtë në ere për këto qeverit të kalume, për vetë vendosin në shkry në kritikë kom maskoje, po jenë ty prituva la mua. Ushtë një farë trendi global, fjesë që ndëqysh mbështetja populore, demokracia është zhvillu, jo ty e mitizu liderin, po është ekipa, është njerës, është, apo dhe nështë, jemë mekanizmat e shtetit të shtynë për para. Ta është duke sigur edhe në për gati... Subjektet e djatha edhe demokracia si demokracia e poshë. Global ku sëtë po kryon mite për liderit. E poshë edhe nikësi, edhe një postim që demokracia më të sokon ma në rezik, do më thonë. Shtetet pure demokratik që ishen, ju në zvoglim e si për. Do më thonë. Edhe Amerika ishë gjusëm demokratike, nuk ishë demokraci me probleme ishë. Jo, këto përshojnë analistë në ndërkomtarë, njerë se që e njën për politika të njënë. Normal që kushtë që më pushtet ka me përfitu për këti... Po, në Balkan ti mund është me po tash që ti ki, a vëzhe si me thonë, fati një shteti gati lidhët me komplet me individ. Po, edhe në Ungari e kishë ashtu edhe në Serbi, edhe... edhe ai që po ta udhëheqe është shumë i vetëdijshëm për këtë. Edhe në Kosovë, në Shqipëri. Fis, që të mërmenja mas krejt që ty në përplasje me ndërkomtar, na jena dëshmitar që në Kosovë, se cilë që i ka thy brinat. Me ta, në ka dalë kesh për thua, shumë rrëdha, qash, di që do sankcione në kanë vu, shumë rrëdha, nuk. Po një që ato sankcione pëndikojnë në e fa mënyre biznisin tem ose biznisin me cilat për flasë, unë jam shumë i fokusu në punë tem që tash. Edhe nuk pëdi së që ato sankcione ku sak për në godosin. Po qëfar do qofshin ato, sankcionet nuk të bojnë mirë, po sa qështë dhe kur zgjosin. Nonën tjetër e kuptoj edhe që të dëshirë me thonë nuk për të ngoj, sepse për du më dhejsh venin të e mirë, edhe një fash këputje ku fuqit e moja s'kan qash kontrol në një shtetë. Po nëse kthehesh me këqyrë në Greqi, në Greqi, kur ndodhe aj këthimi i që fitoj Siriza, edhe kretë protestat në Greqi që në konjën konsumante amerikane, nëse të kujtohet. Se u kryu një frymë shumë anti-amerikane që Amerika pëndikon të i për shumë, du të mi hek duhe edhe u që njerës o konë shush. A kemi qatë fëqina? Kogja nacionaliste, po mirë dhe po, jo, hajde të këshurim që ndodhe mas asoj. A mundur partia e re, një frymë e re e krejtë, dhe qa bërë në përnë? Kur gjusë ndryshoj? Këtë, është më të i për kur të... Shërë mund pushtet. Kështë gjithë ndryshoj. Tëna të protesta, tëna jo, u bo, mu adin kënë zhjede historike, u bo shumë e madhe që që ndodhe, ndryshoj pushteti, ndryshun që ato dy familjet, qëllat gjithë kanë majtë pushtetin e kanë drunjën a me tjetërën, hynë i dikush këti ri, si hynën ata, aj që konë ministri i ekonomisë, aj që rëkajmë një që konë. Një fa legenda, aj po. Aj me njerë dullë dhe dërheqe, u bo lëmë shë, u bo më dhe ndohë kësë jenë mund pushtet. A tjo, kësë jenë mund pushtet. Qa bone, a ndryshën e sa në Greqi, së ndryshën e sa në Greqi. E, apo këtan, këto e në veç loj që shme majtë pushtetin. E në fundit, kush pe hanë jena na, se sot ty na ndrejtë si cia jetës. Që kjo fatkisi jema? Apo këtan, që kjo mbo bizniset me në ndrejtë si cina jetës. Shku në qëllën, shëping qëndrën, shëpingu matë malën, në Balkanë, në midis Kosove, di gjysh njerës më shku më knaqë, ty bo shëping. As kan buk me ongë, as kan ku më shnosh me bo mi gjithë diqka.
është në qito kur i sheh kur unë kam fira mëre emergjencën e më pas që shu sill me mua gruaja që se qova tutje, se qova o dasht me që tutje me bo punën në gjyqme që i tatë njeri. Që shumë përgjyshke në telefon, o ish vjera e Misha Livanos, kjo më veke qa ka, o jo përsha zdija, gruja të dhe të kusurve, zdi qa ka, nuk pe di qa ka, e ku o vene, ja spegësha ku o vene, ama anë në rrugës, po se di anë në rrugës, po të kalzova sakt ku është. Sakt kalzova ku është. Tha shaketu Allah ilin Prishtinë, se unë po të kalzoj që është folin Prishtinë, që është i kalzon taksistet e krejt, pëse ti mu po më thu, ako me tu unë Prishtinë, pëse po silësh me mu. Oj, zoj, e më të thirë ambulancën me një mu dikujna, ka për njëse dikon, dhe je për numërën e telefonit, i kalzoj sakt dalë para banese e presë, veç njëse dikon, janë njëse mu pëllamë mu, pëse po më thu ti mu ashtu. Zdi, nuk di, munges profesionizmi, zdi, është me gjithë sen që po duna që ta kombo një farë, po që ta kombo një farë rrugë, punë shpi punë, veç mos më balafaqu me qëfar do institucioni, apo qka do minimalisht më balafaqu me gjithë sen në mes të shpisë dhe punës. Qoftë me trafik, qoftë me policë, qoftë me rrugë, qoftë me vëshërbim, me qka dobra, amon, veç lëmë që këtë e kry punën të anë të këdhena, se sëmë të i pa një ndryshin të harit, sëmë të i pa edhe për më dëshprën kjo. Ja, për duke të ka njerë që është degradimë. Për një natë që për më dalin fjallët e mija, edhe për të i tjera ka me thonë qese, ti për thukë ta se e i tjera, adin se qëre targa të hekën, qëtu, kur po kapëm për qëtoj, targa të eke, në këthim sovranitetin, po, shumë unë së pëthëm që sot tem. A ma zë një gjusore me dalë, me najtë me të dhe dhëtë me ikë për këti veni, që sot tem, po, gjithë kosh për dhe dhëtë me ikë për këti veni. Tem është ajo, po, dhëtë mundresh, po në ndërkohjen e shtatë, du më thonë, një, dy dikastere mirën me qatë tem. Tjera dhëtë më marë, me të ndrejtë qësi në jetës në shëndet, në edukim, në arsim, në macë, në kucë, në kulturë. Fis, e qëmë gatë... I që është si shumë më falim për politikë, po. Shumë falim, së po më i kje se ka sartë të menej, du me folim më shumë për këto aktivitetet, jetën, punën, sukseset, karjerën. Si ka herë, unë e menoj që mundet me pas një efekt pozitiv të njerës, që sot luftojnë nëse jënë tri që dojnë mja dalë. Po du me full pak për zhvillimet e fisit. Për njerës që të shojnë sot dhe menojnë që, okej, kjo e ka jetën në tel, po nuk e din sfidat, sakrificat, munin, kontributin, shkollimin, A ki bëllë shërët në kamera, se është nga beti gjatë, është një shtektim as pak i letë, në në ambient ku i e qështu... Në konak, u konë fantastike, shpegimi qësh e gjinë, qësh ke shku, qësh e në konë sfidat... Kur sa në kujtojtë, kur si këshyri intervistat e mija, sa në kujtojtë që kom folë, por që nuk o as pak, ati unë kom dështime ma shumë se që kom gjishtë andurë në komë. Edhe apet kur thu adhe në kur më thojnë dikush njeri sukses shumë thu ka dalve që shë e matë suksesin, a e matë me pare, a e matë me lumëtuni, së unë e pare së që kom. Ose që e bëta bo një pytje kështë matë. Unë e pare së kom, po mu me thonë që jëmë shumë maj lumëtën se plët tjerë. Që bëta bo një pytje kështë? Cilën e kështë konsideru, si me thonë, piken ma kulminante, kreve veprën që ty të që është e jutja, e të cënë e ke pas dështimin më të madhje. Pa diskutim një borën e është kulmi janë profesional. Në sensin që ti si njeri që kreon sene, që artist zdu me thonë vetës, se s'jom, njëm njeri kreativ, shuna për kreativitetin tamë, po jo artist me thonë vetit, se gjithë kosh për 10 vetit artist sot, po se cili njere që mirët me krim të ri, qofë shrimtar, piktor,
skulptor, çka do qoftë, ai do me lënë diçka mas vetit. Të ke lënë fakt veprën më të mirë të. Edhe ti kur arrin me kulmu me lënë një vepër e cila ka më nesh gat gjallë masi që ti shkojsh, është një arritje shumë e madhe profesionale. Okay. Tashti Picasso shoot, Picasso në fakt, Picasso boj famshëm para se me dek, po plët tjere bo piktor jë bo shumë famshëm masi kanë dek, po ata kanë lënë mas vetë diçka shumë qumushme. E për neve o qaj shumë profesionalisht është kulmi. E, po sa shish kur qaj kulmi o një monument historik që shënën pavarësinë e Kosovës, për cilën kom luftu do vjetë më herët. Do më thonë për mu ish, për mu ajo është dhe që shtonë ato. E, dhe do më thonë përveç që o kom pjese e qenit kushë mune, o kon edhe kulmimi jam profesional, diqysh për mu o kon maj masë i vetjeta, diqysh të isha, adin kur menon, gjithë menon njeri pse jën që to, dush mu në është ta njetën me gjithë arsyn pse je këto, është për diçka je. Une, kure pa thëmë zbulun, një bonën, thësha për qita jo më në këto. Okay. Edhe thësha, unë nesër s'ku më qupi gjumit, se e kom kry që a kom pos. Masë e adin qëfar dëshprime, kur që është nesër pi gjumit, thu ka dalë se s'ku ka konë që kjo. Pse jo më në këto, kom menu, do më thonë qa që ma dhe kom për mu. Që kom menu që nesër s'qona, kom menu që qa jo është arsyja pse jo më këto. The reason, arsyja pse jo më njët, adin. Edhe kur jëmë qumë, mas njëna o konë një farzbastinë e modhe, se zdisha që ka me botash, adin, edhe dikurve që jëmë nalë, këmë thonë, adin që ka, së du me venu mu pëse jëmë këto, po për du me venu, që ka me të pjetës tam, me kalu në mënyrë në macilësore të mundshme. Unë menoj që kjo është kulminante, që jo, e prita, romja, që është, nështa, qërë, kjo kreve për qumet, është simboli, nështa maj madh e mas simbolik i shpallës të pavarësisë, mas lezimit të deklaratës. Po. Por është edhe që kjo që ja shton vlerën e që ne kom vlerësu shumë, që është e bone prej një dore, prej një trunit, një ushtari të qëkes, një djali që e kalon. Së që e bone? Së është, a një është ma krenar me që e ka në ushtari u qëkes, a që e ke kryu newborn? A, pyetja e mirë. Si nisoj. Nisoj. Nisoj, për ti qysh për... Pse duna me një krenari që në konë u qëka? U qëkaja për mu o konë... Obligim. Obligim o konë, dhe më thënë, nuk konë e sanë që une e konë bojë të ashti... E kom njësi obligim shpitnor, mbi të gjitha. Një më konë shumë vetjak, kur jëmë shku në që ka. Se s'ka pasi madhi vojtë që më kam bo ku je njësë, më shko. Qërë kërkush tjetër s'për shkon, këtë do s'ta themi me të në Londër, veç vetu njësa. Dhe e o konë vetjak se unë e zdi që shkisha jetu, mës t'isha ardhë. E di dhe njerës të cilët shumë shtire kam pas me jetu për pishmoni që s'kan ardhë. Se... Edhe kombo, edhe ma bëshën ku e njës, adin je njës me dek, pëse përshkon me dek, edhe është ajë normal, një më njës me luftu, me jetu, me fitu, edhe me përjetu që atë fitim, përshkojmë me dek, përshkojmë me luftu, me qëllimin me nëjë gjallë. Pisa mama e njëzë që kanë thonë, përshkojmë me dek, një me kanë, nuk jenë këthuj mo. Së tikë me, nuk shkojmë me mencin, me ap jetën, se ajo është, ajo është kulmi i një kontributi për venin tënë. Oh. Absolutisht e kanë respektin më të madh për mu këtë njerëz që jënë vra. Po ideja e çdo beteje është për pëtime në bjetu betejen. Normal që fitore. Dikush e hum jetën tënë. Edhe është një humbje shumë e madhe, po është edhe një farë krenari, unë jëmë krenar, mas shumë të jëmë krenar me qëta njerëz, ju me vetën. Me që ata që kanë pas guximin në ardhë, edhe kanë një pjetën që aty. Qoftë edhe ditën e para, ki njës që në vropë, mas një ditë. Po, se ka e këni në alo, ki majmuna që thojnë, jo se veteran nuk është taj që ka luftu një ditë, ose adin një amasin sa ditë ka luftu. Po, ti vetë s'ke pas shku me luftu kërë konë vakti, ta shte je bo mi anumrua tina sa ditë ka luftu edhe me vlerësua, është veteran, asë është veteran.
A do këtë poshtër, edhe qasja kritike që vazhdojnë edhe sët njerës për kërët UÇK-s që në të gjykun hak? Kjo shumë temë delikate, se, se për mu, tash kjo është mendimi jam i personal, për mu, që vetë jom konë UÇK, vetë ku mujtë me najtë, unë jom këty me njerë në Angli, vetë ku mujtë me najtë qëto, ku mujtë me uzurpu diçka, ku mujtë me keqë përdojë luftën, për qëfar do përfitimi. Për mu, 20 cent me pas përfitu në amën të luftës që ke bo, se zotni, në luftë nuk je shku, për me përfitu masasaj, je shku me dhonë një kontribut tonin, nëse shku me qasë e interesash, për mu gjdo kontribut të luftës, sa do trim më konë, sa do burë më konë, sa do shkje që ke vra, ti i hupë si cilën vlerë nëse mas lufte e ke shpërdorë qatë luftën tonë. E për fatë kesh, është një numër i njerëzve të cilët e kanë keqë përdorë që ato, anë politikë, anë pasuni, anë uzurpime, anë në socializim thjesht njerëzve. A den, unë konë luftu, ti s'ke luftu, ti gudzon me thonë që ta unë zguz, ti gudzon me folë, ja ka dhe shpull dikujna. Në momentin që ti vesh një shpull ma të vogël, ja ka dhe is dikujna, vesh pëse ti e konë luft, a iso konë, ti ja ke hu vlerat e vetës për qëfar do kontributi që ke bon luft. Që kjo mendimi jam, do me thonë për mu, kush do që ka kesh përdor luftën, mas lufte, i ka hu vlerat e qati kontributi. E tash që ka buaj në veprimet e ti mas, e që që ka kesh përdor ato, a ka vjedh, a s'ka vjedh, a ka vra, a ka re, a ka kse, le ti banë në qaftë vetë. Unë e s'pëdu as pozitivisht, as negativisht me folë për ata njerës, mu më vjen kesh që po gjykot u që këja si jamën dhe si institucion. Që ta në mene që ju dash me bot dalimin se, e dyta... Cop jo mbo me ashim thashin, me kadri veselin, edhe unë e s'mujt tash me pas respekt për ta, kur s'kom pas kur respekt për ta. Pa. Por për u që kënë si institucion, shpirti më dhem, që është o degradu në qitë mënyrë. E për këto s'kam faja sa ta dy, as PDK-ja që ka pranu mu bo gjykata speciale, so kanë faj, njësoj kanë faj, edhe qytetarët e thjesht, edhe Prishtina Liqë që tu, që kanë bo e gara mu që kanë ta njëtën e tyne. Vetë s'kam pas b***u me luftu, e kur ushin tavëlina, thëshin qeve, se na tranu në ta në malë, mu s'i shko në që këja sot s'kishim... Ama, në menej që edhe që tu e bojnë agabimi na që nuk e bojnë na që dalim. Une nuk e besoj kur që pjesa dërmuse. E njerëzve që kanë hinë në UÇK, kanë hinë me qëllimin që kanë orë një ditë e kanë hinë. Jo, po jo, ma e kam parasë. Po mase, jo krejt, jo krejt. Po ja, kesh njerëzve me pjesa dërmuse, që tash njerëz ka në qëfar... Në këtë situatat ka dhe njerëzve. Yes, qëtë. Pjesa dërmuse. Mirë, po na duhet me pranu, që pjesa dërmuse kanë hinë me që të ideale. Absolutisht. Tani në rrugës sipër, kush u prish, kush bënën maskarallaçet që në bomba nena, atëherë duhet të më përgjigj individualisht. Edhe na nuk guxojna me përzi që tu... Absolutisht. A vetën, babat e zhobat me shti në një thes. Se nuk... A vetën, ti ke mujt nashta aksidentalisht me bo një dam të madhë ose me bo një probleme e këtu. Unë nuk po kjo nuk dënë, nuk dënë me thonë që duhet mja hup kontributin e Fisnik Ismailit që e len Londrën me arme e luftu për qitë vetë. Qëfar do epilogu që të ka që kjo? Nuk besoj që ka me dantu që kërën. U që kjo është shumë e madhe se cili do individ. Një njeri nuk e ka kriju ato. Sakt. Veç atë me ashari mundët me afru lavë ditu që kësë si institucion, se ademi o konë i pari që ka bo qa sakrificën matë madhe, edhe që ja ka jep hovin krejt ushtris. E tash këta tjertë, pavarësisht kontributi që ka njep, edhe jemi që konë minimal se këmë ush bateria së të. Këta tjertë, me kretë respektin,
me krejt kontributin që kam pas. Po sa shish që ata që në hime ideale dhe kanë dalë për asoj edhe në metë, sot në rrugë e plot kambove të vrasje me kushtet e jetën që kam pas, një sen ata e kam majt edhe kam në majt gjithë është lavdi i u që kësë cilën s'ko gjykat bot që kam e mujt me kësi. E tashti që përpërzihën... Se me të bënë këtë tempo, unë e menoj që nuk ka popull në bot që vlerën ma sublime të një generate, që është njerës që luftojnë për liri një venit, e kemi përbuz, e ka përbuz dikush ma shumë se në. Ajo është, ajo ma ka thy zemrën shumë herë. Për që po vazhdo me ma thy zemrën është halo, halo. Sa t'init. Po une... A po i tanë, shka për dënë, që mund në me kam vjerë në amore sa që kja? Që kjo pushtetje aktual, namën në tu që kësë shumë, namën tu që kësë, e ka përdojnë në tu që kësë me onë në pushtet, sot mundohet me minimizu në mënyrat ma tinzare. Nëse të këtojt një borë në i par vjetë të konë, a cili ke që u bo me uniform, që e bënë me durna, ke një bënë i 4 ditë mas zjedhe 2019. Ne na mërdhi që ato ditë ra shumë borë. Edhe a kushtu mu që kësë si institucion, nuk a kushtu mu individave. Edhe ke edhe themelimi ushtrisë që ndë. Ke edhe, jo, ndohë një vetë marë të kom. Na ja kushtu mu që kësë edhe krit njerës të erdhen që aty qështu të mërdhim e që të nishaj, e që të nishaj, e mu shumë një bonin me dur, u bo si uniform. A din që akon dhim ka ma e madhe. Me 17 shkurt, në ora 8 mëngjezit, ka orë delegacioni i qeverisë së re, me kryeministrin e posa e mëruar, edhe me prezidentën e posa e mëruar, të përmendora heroinave, që është përbal një bonin. Jo ndalë, ju kanë afru, kanë bo homajë aty, kanë hypë kjerë, kanë vazhdu. Nuk jo ndalë një sekundë vetëm, mi a kalzu një pikë respekti një bornit që ati viti, që ju ka kushtu ushtrisin të arët Kosovës. A o konë se fisi që loj aty? Që në fakt, ti në lufti e ka me ketë qërit tjera, po në menaj që një bornit ja ka dho hakin në ketë. Nuk ka pas, si me tha, reklam për vjetori pavarësis këto, që një borni nuk u konë alaja simbolika e... Unë e komrut një bornin, do me thonë, gjdo mesaj që e konë një borni. Ama nuk e kanë lidhë shumë me emnin e përveqëm, me fisin, se dyqysh e kanë trajtu si monument, si vepër... Po dhe është, hajtë sështë jam i borë. Po dhe? Po unë i rigate dhe njërosi, po unë i qilova që aty. Edhe unë e bileu heka. A din thasht let vin, let e ka, po u befasova shumë kër hypën kjerë dhe shkun. Më dëshpëroj tepër. Po, kush e ka përdor një bonin, e mas ne ka i njëru, i ka dal kesh. Edhe kryeministri atëhershëm e përdorin një bonin, kër e në shkrujti e, mas në nga përminajt gati se o ngëleshi, adin, edhe pashtë se o ngëleshi, shtut edhe dishysh i këthejet vetë. Fis, fajmë dhe e shumë. Ishte knasi. Unë u knoqa shumë, në përqej... Skaldzova për dështimin matë masë, se tim vetë e suksese dhe dështimin. Po ka që shumë që zdi cëllim. Dështimi maj malë është edhe është maj dhimshme është që se smojmë me thonë një caktumë, po që njetë ju kom besu që shumë njerëzve, edhe njerëz që ju kom besu i kom dashtë mas shumë ti, edhe kom posë besimi matë matë të ta, më kanë dërshru mas shumë ti. Edhe është dhimshme kjo se ta jepë, ta hupë shperesën njerëzimin, pun vazhdoj me pas besim njerës. Jo që shumë, do më thonë, besim me rezerva. Do më thonë, mos i besot dikuj pa e shkru dika në letër. Shruen letër dika, jepen e në shrem, në të rizohë,
le to çaj besim i këshilla mia është ta përfundoj misionin që na nuk kena nuk e kena fort në traditë këtë far punë. Jo që ne mund këto se këto se këto e çon e çon gjëja mas 12 vjetë na shta zgjidhë ta rast gjysor, po kontrata ato në këto që shëshojën vetë si në far forme pak me tut që e ki në far obligime se ty be kërkus se respektojmë për fat keq. Edhe diqysh institucioni besës cili neve na do këtë qash i malë e kure këshyra adin që thojna shtetet tjera s'kan besë, na kena besë, thu ka dalbre se na o dosht me shpik besën, se qash pa besë je na o dosht me shpik diçka për mi shti njerës me moj fjallën. Se në anglisë ki nevoj, e ta e fjallën e mon fjallën. E kjo dëshprusë. Fesë falendeshëm. Falenderoj ty, po shpresoj që nuk ishte shumë dëshpërues ky emision. Ja, është qëllimisht për mua, më kënaqen më shumë këto biseda sa me skaluar ashta në ndaj temë ose ndaj shomje, ndaj ofendim që mundet më ndalëz më shumë, po për mua më vlerë ka nëse shojta pak unë fola flis pak po. Ja, më ana korniza të lejunë. Ty u plak dishysh po pritën me nalë gojën, mështë. Ja, në të pa formë kohën atë njërë. Kritika adresohen edhe ndaj opozitës. Me një qeveri arrogante, me një qeveri të nga fa. Kështë kështë i vjenë spitalë, të dikosht të një sinë. Kështë në nëve donës partija vetë. Nënën e që dinë komarana, jo punë e mama. Më dëndë me kanë Abdullah Hoti në një partijë të dhe që nga punë e mama.